Në Shkugës, pastërtia është evidente, sidomos në vendet që janë të destinuara për ecje dhe shëtitje. Burimqari ambientalist nga shoqata një thes me veti, thotë se ambienti është duke mbajtur dhe pastruar në hapësirat të Shkugës, mirëpo shqetësimi i tij janë heqja e mbishkrimeve për ruajtjen e ambientit nga personat e papërgjeshëm. Unë befasova edhe vetë se për mirë kësa herë, që është shumë ndishka mirë, se me të tërgu drejten, edhe pse dalim na si ekip një thes me veti, këtu është të pastu dikush tjetër, edhe është të, jo vetëm të pastu, po të mirë mbajtë. Për vetë se kanë qenë do shenja, do shportat kryune prej personave, ato i ka hek, dikush i ka dëmtu, po prapë se prapë, jemi befasun këse herët, i edin intervjistën e fundë që kemi pasi, ku në shumë pesimiste, realiste, po pesimiste, që gjendja u kërën ashtu, po që e përket të i vendit që nga mrekulli, që nga pasër. Si pas qarit, frekuentimi i qytetarëve në dimër nuk është i madhe, kjo është njëra ndër arsyet, pse hapësirat në Shkugës tani janë kaq të pastërta. Edhe fluksi njerëzve nuk është i njëjti, do më thonë. Nuk janë të frekuentu ashtu si e kanë frekuentu ma për para dhe ajo është arsyja. Është ta përshak edhe stina? Stina, pa tjetër, tani si t'ja nisim, do më thonë, medalën pranverë, që atë e fillojnë liberalizimi të aman, fillojnë medalë me kalu mirë, po kështu që kishim më bëllë një apel një farforme, që ne dalin, pra ato një thes me vetin e ta marrin, një thes me vetin e ti marrin, betërina sa gjyna ta një mi përish këta, edhe me lojnë vand për jarëve tja. Kështu që është sezona edhe është mirë mbajtja, një kombinimi i mirë. Mirë po, jo në të gjitha pjeset është njëjtë. Ambientalisti Qarri thotë se ka ende vende ku qytetarët hudhin betrinë as kaj rrugës që dërgon në Shkugës.